Përshëndetje. Mirë se erdhët ke sfida e gatimit. Sot është ditë e premte, një ditë e mrekullueshme sepse po afron dhe fundjava, prandaj gjithmonë premte e kemi të shenjtë. Neve po e fillojmë sot me doraçka, por nuk do bëhemi doktora sot, as infermiera në këtë rast. Gjithmonë kuzhinjera, sepse siç e dini premte është ndryshe, nuk ka sfidë me konkurrenta, por ka produkte sezoni. Produkte sezoni, prandaj kemi marrë dorezat sepse ai produkt që ne kemi përzgjedhur për sot është fantastik. Pak doraçka të pise. Po s'përdore këto, të bëtë durë që... Do duke si ato killerat. Bëhet fjallë për panxarin. Panxari kuq është një ndërgjërat më të mjërë që mund gjeni tani në dhjetor. Dhe ne vetë ju mësojmë dy recetat super fantastike. Dy recetat mrekullueshme. Është një nga perimet që është i veçantë, me të ndrejtë. Nuk mund të përdojnë në çdo lloj recete, sepse është pak i ëmbël edhe pak i afët. Por ne do japim gjithmonë sugjerimet perfekte për këtë recetë. Sot do gatujmë një supë si fillim, kemi marrë sa ingrediente fantastike dhe çfarë supën e kam menduar, po çfarë do gatujmë? Tjetra çfarë mund të jetë? Do bëjmë një risotto fantastike tjetra. Pra, dy pjata të para, një restart dhe tjetër pjatë të parë fantastike. Por siç e dini gjithmonë, kemi edhe insertin ku shpjegojmë produktin, kur lind, vlerat ushqyese, shumë gjëra. Vitaminat, proteinat, gjithçka. Prandaj në far pikë jemi dhe doktora. Tani, mos eksagjerojnë, dhe mos dhe doktorë është fjallë madhe. Por, ju dhe si, disi pak Albanën, ke inserti, të shpjegoj pak panxharin. Ciao, ciao! Hup! Miq të dashur, përshëndetje. Ja ku takohemi edhe këtë të premte, ashtu siç e kemi bërë tre ditëshmë, për të gjetur ingredientët interesant për kuzhinën tonë. Alfio dhe Indriti e tha në studio që kemi ingredient mjaft special. Në fakt flasim për panxharin dhe ndodhem pikërisht në Maminas, në një serë, ashtu si mund ta shihni pas meje, për të gjetur panxharin. Vitet e fundit në fakt, të gjithë jemi ndërgjegjësuar për të mirat shëndetësore që kjo bimë na ofron, përpos vlerave ushqyese që ka edhe në kuzhinë. Por origjina e tij është shumë e hershme. Ai ka lindur pikërisht në vitet 420 para Krishtit në Afrikën e Veriut, për të përhapur më pas në shekullin e 15 nëpërmjet Spanjës dhe Francës në të gjithë Europën. Fillimisht janë përdorur vetëm gjethet e kësaj bime, më vonë është përdorur edhe zhardhoku, kryesisht ai i kuq. Pasi panxharin e kemi në dy varietete, të kuq edhe të bardhë. E që është e drejta, unë mund të flasë pa fund për historikun e panxharit, po ashtu dhe të mirat shëndetësore që a i na sjell. Por që na të tregoj fiks se si kultivohet a i, pa tjetër që na duhet një person që meret me kultivimin. Pikërisht unë sot kam Artur Gjekën, fermer, që meret me kultivimin e panxharit, por jo vetëm. Përshëndetja. Përshëndetja. Sa kohë ke që e kultivon panxharin? Atë unë kam rreth 3 vjetë që meret me kultivimin e panxharit dhe të perimeve tjera të ndryshme. Cila është periudha më e mirë për ta mbjell atë? Periudha më e mirë për të mbjell panxharin është pranvera dhe vjeshta. Kjo për shkak të temperaturave që ai kërkon, çfarë temperature kërkon kjo bim? Panxhari realisht kërkon temperatura jo shumë të larta. Si dhe temperaturat e ftohta nuk është se i ka me qef. E kuptoj. Për sa i përket kujdesit që kjo bim kërkon, çfarë kërkon konkretisht në mënyrë që të kemi një bim sa më të shëndetshme? Panxhari është një bim shumë e thjeshtë për të kultivuar, nuk kërkon shumë vend, edhe plerimin bazë nuk është se do një plerim shumë të madh, mjafton që të respektohen distancat e mbjellës, bimat aeroset mirë dhe mund të mbjellës edhe në mes rrjeshtave pranë bimve tjera. Sa është kjo distancë? Për të gjitha ato që na ndjekin dhe që janë interesuar normalisht. Panxhari ka distancat optimale, rreshti nga rreshti duhet të jetë 20 cm, ndërsa bima nga bima duhet të jetë diku ke 5 cm. Për të gjitha zonjat që na shohin nga shtëpia, faktikisht unë kam një pyetje, pasi të gjitha mami im e para, sa po shef një bim që ka vlera të jashtëzakonshme, tenton që ta mbjell atë edhe në vazo në balkon. A mund të rritet panxhari në këto kushte? Shumë thjesht, është shumë e thjesht. Mjafton që ti krijosh drenazhimin e dur, domethënë poshtë vazës vendosësh gur që të kulloj, që gjithmonë domethënë mos maj lagështirë. Dhe në një vazo mund të mbjellësh rreth 10-15 bim panxhari, të cilat i ke
nga momenti mbjellës deri në momentin që bëhen gati për të ngrënë, brenda 3 muajve I kanë tavolinë, domethënë të bëra nga ty. Ka shumë varietete panxari, panxari është në familjen e spinaqit, të bazis, domethënë janë në një ta familje. Është panxari që është I kuqi, ky kuqi që është më tepër I njohur se tek neve, është një panxar tjetër që është me viza, me rraf, si me rraf. Është edhe panxari që vjen pak si I bardhë, do të thonë kemi panxarin e sheqerit, kemi panxarin që përdoret për baktit, ka shumë lloje panxari. Ne këtu kultivojmë panxarin e kuq, do të thonë dhe atë që është me rraf. Panxarin e bardhë nuk e kultivojmë sepse edhe nuk është e njihet, ndoshta edhe vlerat nuk I ka si panxari normal, si panxari kuq ose ky panxari me rraf që vjen. Në fakt kur e shohim në tokë panxarin ashtu si është këtu, nuk kemi dyshime që është I shëndetshëm dhe I mirë. Çfarë duhet të kemi parasysh kur e blejmë një panxar në market? Mirë është që panxari të jetë sa më I freskët. Nëse nuk janë shumë të freskëta, nga të mira bëhen të këqija, sepse duke humbur freskinë shtojnë nitritet edhe bëhen ndoshta edhe helmuese. Kështu që gjithmonë duhet të kontrolluar që mos të jetë I butë, të jetë I fortë. Bima panxarit dhe duhet kesh parasysh që panxarit mund të përdorësh edhe të gjallë, sepse shumica e përdorin të zirë, por edhe të gjallë për ta grish me rende, edhe ta marinosh me vaj ullirë dhe me vaj ullirë me limon, etj. Mund të konsumohet edhe ashtu siç është I gjallë, ose në për smoothie. Vetëm duhet pas parasysh që të jetë I freskët, sa më I freskët, aq më I mirë. Kështu që mënyra më e mirë është të arrisni vetë këto vazat, sepse nuk ka dhe sistem rrënjor shumë të madh që të doj vazo të madhe. Me një vazo normale mund ta bësh edhe këtë freskët. E kuptoj. Ju më thatë që keni 3 vite që e kultivoni këtë bim. Si është fuqia blerës? Se ka ndryshuar? Janë ndërgjegjësuar njerëzit që kjo është një bim që duhet ta konsumojmë? Po, faktikisht panxari ka qenë I njohur shumë kohë përpara, nuk është si këto bimet e tjera që kanë hyrë tash si kaleja apo diçka tjetër që është më e freskët, më e apo repa bardh apo ravaneli, këto bimet e tjera. Ka qenë I njohur dhe kërkesa nuk është se ka ndryshuar, është rritur apo do të thënë thjesht është rritur ndërgjegjësimi I klientave që ta konsumojnë të tërë, megjithëse, do të thënë edhe me rrojnë, pasi vlerat e gjethëve ndonjëherë janë, jo ndonjëherë, po besohet që janë më të mëdha se sa vlerat e vetë rrënjës. Faleminderit. Faleminderit. Se si mund ta kultivojmë panxarin madje edhe në ambient të shtëpie e mësuam nga fermeri I zonës, por cilat janë vlerat e tij ushqyese? Vlerat e tij ushqyese janë pikërisht karbohidratet, janë proteinat, janë magnezi, janë fibrat e tretshme dhe të patretshme, shumë të domosdoshme për trupin e njeriu e të tjera. Pasur me një sër vlera ushqimore, sigurisht që panxhari ndikon edhe në shërimin apo në kurimin e disa sëmundjeve. Si till, ai ndihmon në qarkullimin e gjakut duke pastruar enët e gjakut. Duke qenë I pasur me hekur, ndihmon po ashtu në anemin. Zhytësit përdorin gjithmonë mbi 70 ml lëng panxhari për të mbajtur frymën sa më gjatë, por ka edhe të tjera të mira shëndetësore të tij. Panxarin duhet ta konsumojmë patjetër gratë shtatzëna, pasi ka një përmbajtje të lartë e acidit folik, që ndihmon në formimin e bebes. Po ashtu, lëngu I tij ndihmon në pastrimin e gurit në veshka. Lëngu I panxarit ndihmon mirë funksionimin e mëlçisë dhe po ashtu ngadalson zhvillimin e disa prej llojeve të kancerit. Ai na ndihmon gjithashtu edhe për qetësimin e disa prej dhimbjeve në trup, siç mund të jetë dhimbja e kokës që të gjithë e përjetojmë gjatë 24 orësh ton. Kote lash të fundit atë që quhet lëngu I jetës. Na duhet një panxhar, një karrot dhe një moll për të shtrydhur në një shtrydhëse frutash për të ndihmuar veten tonë dhe organet tona që të punojnë dhe të funksionojnë mirë gjatë ditës. Mos harroni ta konsumoni. U
shpresoj shumë që ky informacion që kam dhënë tashmë të jetë i dobishëm për ju. Për më tepër, qëndroni përpara ekranit të televizionit Klan për të parë Alfin dhe Indritin dhe dy recetat e tyre që do të krijojnë në studio. Bashkë shihemi të premten tjetër. Faleminderit Albana. Faleminderit Albana. Tani kemi ingredientët për katën e parë që kemi supën. Tani jemi shumë dakord që pangjarja është diçka fantastike, ingredienti kryesor, por ne duhen edhe disa gjëra tjera që ti shoqëroj për të bërë recetën fantastike. Në këtë rast për supën, ne duhen disa ingrediente super fare, ndërkohë po përgatitem. Shikoj sa gjëra, nuk janë gjëra të vështira, se kemi mjaltin, kemi uthullën e kuqe, mjedra, kosin. Kjo receta ka dy gjëra që nuk duroj dot, kosin edhe mjaltin. Edhe mjaltin. Po, s'ka problem. Kur bashkohen me banxharin dalin super fare. Sepse kosi jep atë aftësinë e dur, edhe mjalti forcën. Patate, shumë të rëndësishme me patatet, normalisht banxhari kuq, ti gjatë po fillon e maskosh, ha? Bravo. Edhe sa kemi këtu tjetër? Nuk mund mungojnë. Një, serinoja, edhe portokall. Portokalli. Do thoni, ka shumë ingredient që janë fruta, gjëra që shkojnë bashkë me fruta, që është edhe mjalti, kemi mjedra, kemi gjitha gjëra fantastike, por që me të kripuren shkojnë super fare. Sidomos portokalli, sepse jep aciditetin e duhur kësaj recete, se siç e dim mirë janë të dyja të ëmbla, si frutësia grumi edhe panxhari. Por portokalli ka aciditetin që jep një kënaqësi kësaj recete. Edhe fundi, përfundimi, domethënë të bëhet supa gati fantastike, edhe kosit dhe bashkojmë me portokallin që të bëjmë një salc fantastike që të vendosim edhe për dekor, edhe për shije, super, super, super shije. Pra, pashtu direkte me patate. Pashtu direkte me patate, ja. Për qirimin e patateve nuk duhet në dorashkat, po me që kemi nuk ka problem. Në heqin të tjerat, hopla. Ja, pa. Jo. Ata të më gjithë mua. Tani, u po merëm direkte me panxharin. Hop, ose për qirimin e patate të unë ti priti. Me qirusi nga ana jote ende se këtu nuk ka. Voilà qirusi. Do të kemi me disa kupa që na duhen gjithmonë. Hopla. Tani, edhe ke shtëpia na duhen gjithmonë kupa çeçi sepse me këto e majmë edhe vendin pastër, okay? Edhe e mushim me ujë patatet që mos të nxihen. Por para se ti fillojmë të qirojmë, do të mi lar shpejt e shpejt me ujë të ngrohtë. Pra, lani gjithmonë patatet. Dokoh, do na duhet një tenxhere tjetër. Jepa. Që bën thjesht lëngun. Çak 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 çak. Hola. Hola. Tani si bazë mund mendoni që është një supë patate. Por thjesht dy kokra panxhar do ja ndrojnë komplet shijen. Panxhari ka një shije shumë të fortë, ka edhe një ngjyrë gjithashtu shumë të fortë. Edhe me më pak panxhar, okay, një masë si është dy fish me patate, do bëhet shije panxhari. Mendova se kemi problemin për çështjen e dorezave ndizet soba, po ndizet. Po nuk janë dorezat dimri mo. Janë tolla. Tani. I çojmë shpejt patateve, pa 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 dhe pa, pa, pa. I presim, do kongrojmë dhe pak ujin këtu që ta kemi sa më të gatshëm, që mos të humbasim dhe kohë. Edhe mos harroni, siç e themi ne gjithmonë, kur bëhet fjalë për patatet që kanë një kohë zgjeje shumë të gjatë, i presim kubike sa më të vogla, as më mirë është. Pra, një thikë të prerë gjithmonë. Tak, kujdes gishtat. Dhe shkojmë i presim kubike sa më të vogla. Normalisht duke përdojmë një thikë sa më të mpret. Edhe kini kujdes se me thikat nuk bëhe shaka. Sidomos në kuzhinë, pavarësi se me ligjin duhet përdojmë e gjithmonë dorezat, por nga njerë janë shumë bezdisme. Kuj gëtuan. Ligji funksionon për restorante. Për restorante, sigurisht. Pa i presim gjithë uniform, dhe më thonë një loj. La la la. Nuk ka rëndësi me patatet gjithmonë që themi ti prenin shumë të vogla, shumë të mëdha, shumë. Rëndësishme është që të jenë gjitha të prera në mënyrë barabartë. Sepse kur janë të prera në mënyrë barabartë, piqen gjitha bashkë në njëjtën kohë, edhe nuk kemi problemin që sa janë zier shumë edhe sa janë zier pak. Me çfarë fjala, se patatja kur hahet e gjallë, e pazier, ta çon temperaturën të banon. Temperatura të hyjet. Prandaj, nëse nuk doni më shkuqë shkollë, ani gjysëm patate gjallë. Mos jetë leksione për fëmijët e vegjël se nipim, po ndjek tani edhe e gjetja të shkakun. Kur kam qenë i vogël, haja patate gjalla, murrite temperatura dhe thoja mamit, kam temperaturë, edhe rrija në shtëpi nuk shkoja shkollë. Fantastike.
Ti e do pa televizor gjithë ditën. Kurse unë thjesht nuk shkoja në shkollë edhe mjaft, vallë pa kënë patatë. Ola. Pa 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 pa. Je bërë makineri. Ja se kam edhe dy të fundit. Hopla. Keni kujdes. Kur qironi patate sepse to qiruesat e patates, nëse gabimisht i vendosni këtu, pastaj konfuzohet, bëhet shumë mimetike si punë ushtarakëve, edhe hidhni kosh plerave bashkë me lekurat, prandaj keni kujdes. Pra, ja ku i kemi dhe patatet e plera kubike. Ok, gullohet duke qiru patatet. A, se fundit, e fundit, ja dole. Dhe pas ato ju të regojmë ingredient pas ingredienti se si ta bëm të krem të mrekullueshëm ose supë. Po saroni, për recetën do na duhet edhe një mikser, se nuk mund të majmë gjërat me copëzat mlaja, okay? Edhe do e grim, do e bëjmë krem, është një sup krem, por të dali një shije e mrekullueshme, fantastike. Po saroni selinon, selinoja është një ndër ingredientet kryesore, se shkon shumë dhe me patatën, edhe me... është një perim lidhës, si që përdojmë edhe të mishi, edhe të peshku, gjithashtu dhe patatën, prandaj... Hopla! Përrua! Tani, do mërë me direkte me prerën e selinos, edhe pasaj me panxarin, dhe më thonë, është një reset që është shumë, shumë me shpejt, edhe është me thyrës, nuk ka si gjithë të vishtirë. Tani. Sikje në kam këtej, për martimen, wup, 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 au. Shumë e presim edhe selinon, kubike, super të vogla, edhe shumë e rëndësishme që të pëjtë e sa më të vogla. Unë të kohë, po qëroj dhe panxarin atëherë. Voilà. Thjesht një qërim shumë të shpejt, panxarit. Kjo është e pjesa që kemi vendosur dorezat dhe sot. I lem patatet mi anë. Hopla. Një gjë shumë e rëndësishme që një kokër panxari ose gjysmë që se doni do e shtojmë bashkë me patatet, edhe pjesën tjetër do e lem të gjallë. Dhe fuzim fum. Sepse, ishë të gëmë edhe arsujen sepse. Sepse? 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 Panxari e humbet gjyrën ku gatuhet shumë. Prandaj, njërën e majmë gjithë më në fund që dhe majmë gjyrën e ndezur, si shka se nuk pëm lenë më avulli, gjyrën e ndezur që ka panxari. Për të mbajtur kush flak, duhet me gatu sa më pak, duhet me gatu atë sa duhet. Se të rishet, duhet dali një gjyrë rosë si punë e kësaj që në duhet për me marë gjyrat gëfura. E se këtë një gocë deri 9 vjeç, 10 vjeç i pëlqejnë Barbie dhe gjithashtu gjyra rozë. Hidheni gjithë nga vendimi edhe. Mund ta zini më shumë. E keni zgjidh problemin pastaj. Mund ta çojnë sub Barbie. Kalamaj ka probleme me subën. Pra, ja i kemi njërin panxhar. Çojmë te tjetër, pastaj do e presim njërin si ju tham kubike. Keni kujdes kur vjen dorashkat edhe përdorni thikën, sepse sensibiliteti nuk është më i njëjtë. Edhe neve që kemi vite që merremi me thika me kuzhinë, ka mundësi që të priteni se nuk e keni masat tamam si që keni pa doraçka, domethënë edhe pamje hiçeni kur përdorni thikën. Ja kemi gjitha gjërat. Në këtë rast te panxhari do e merrni pak riskun se përndryshe do ju bëhen duart edhe nuk do ju hik ajo gjyre kuqe. Marrim tenxhere, ja, marrim tenxherën e madhe këtu. Prandaj. Ose këtë këtu. E qëroj mirë. Vazhdoj me skuqen. Hopla. Pra, si ta fillojmë skuqen? Shumë e rëndësishme, fillojmë skuqen me selinon që kemi prerë kubike akoma më të vogël se patatet, sepse ka një gatim shumë të gjatë, edhe patatet direkte. Produktet si uthulla, edhe mjalti, edhe mjedrat, edhe kosi, që i bëjmë shumë si me qenë palat, do i përdojmë në fund fare, kur shkojmë edhe bëjmë grirën e produktit. Tani. Doko, tu kemi të nxenjën që të vazhdojmë skuqin perimet. Presim edhe kubike, edhe pjesën e panxarit. Pandaj, si hodë tablet tuk e lëngu? Jo, tani do e hedhim. Alë bërë lëngu super fare, një tablet, më e pule, do dali shumë njërë, nëse për më rrunë. Pra, e presim e feta, shkojnë që a feta është bukura ka, është duket, po thuaj se shkojnë ke prej dorën, është një gjallë, një kushe më vërtem rekullueshme. O, la, tableta pules, me fije dhe kuvike të vogla. O, se mika një. Kur jeni tabletat, njëfton vetëm një tablete, si da mos kur bëhet fjallë për pak sasi supe, mos i hindi më shumë, se një, se dryshe ju dali shumë me kri për supa, e. Hopla. O, e. Ja ku i kemi në kubik. Uhu! A do të? Tani. Kjo është ngrot. Tani që është gjështu, se në qofë se të poprit një, si që tha me doreza, nuk do e dini kur a jeni prera për jo me thikë, sepse njëjtë njërë e panxarit, edhe po kulloj gjakut të dora. Andaj. Unë me ndoj që do e ndjeqë, po për e dhe. Tani nuk do të aloni se ku është gjakut, kjo është e vërdet, po. Ma mirë musu prejni fare dhe jeni regu. Dhe jeni regu. Ja, vajnë, hitni këtë gja, e, musu...
Mos u bëni kërnacka me pjesën e vajt. Kërnacka? Kërnacka, si thuhet. Kështu giro gastrit, më mirë. Flint grower vajsa më mirë dhe përdonin gjithmonë një vaj ulliri cilësor. Edhe shkojmë e hedhim selinon direkte. Sa të marri pak ngjyrë selinoja, do të shtojmë edhe patatet. Edhe si themi neve gjithmonë, mos harroni, gjatë çdo proces shtimi që i bëjmë neve në tenxhere, hedhim selinon, kripi per, hedhim patate, kripi per. Gjithmonë kripi per, kripi per, kripi per. Shumë rëndësishme. Skuqim pra. Si ju tham, selinon. Oh. I hedhim pas selinos direkt edhe panxharin. Selino, selino. Hopa. Kripi per. Ja edhe, se kam panxharin gati këtu. Hidhe, hidhe panxharin, mos e vit mendin. Hola. Direkt panxharin të tenxherja. Bëjmë edhe pak tenxherë pisë. Ta ngjyra është bukra. Edhe selinoja që është jeshil, do bëhet i kuq tash. Opa, piperin mos harroni. Çak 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 çak. Lo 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 lo. Dhe ko, e grim dhe panxharin tjetër, dhe e grim me rendër kësa radhe, që të pas do të qëmë ta grim bashkë me aciditetin e portokalit. Edhe portokalin, tani, që do bëjmë? Do i marrim lëngun, sepse do i ashtojmë pjesë panxharit duke grirë. Por parë si marrim lëngun, do i marrim dhe lekuren, sepse do bëjmë një krem fantastik me kosin edhe likur portokalli. Mos harroni të përzini këtu vazhdimisht edhe ja, nuk dallohet më se ku është selinoja, selinoja apo panxhari. Të gjash bëj kuçe, kishte edhe patate shpejt e shpejt. Ktu ndërkohë nga ana e renderit e imët, shkoj me grim sa më imët panxharin. Hopla, sa ngjyra fantastike. Ha. Tak tak tak. Skuqe mirë, mos harroni prap krip piper siç ju tham. Edhe gjeni goxha, mos e kurseni. Ua! Fillojnë përfumrat edhe vin direkte. Panxhari përmban goxha shiqer natural edhe është shumë i shëndetshëm për organizmin. Besoj që keni pa edhe është plot edhe Albani që ka shpjeguar gjithë Albanit. Është plot për plot vitamina. Ala, pandaj mund ta përdorni dhe për super ngrota, mund ta përdorni lëng të gjallë. Lëngu i gjallë është ilaç fare. Prandaj bleni një shtrydhuse ke shtëpia, edhe fruta, perime, shtrydheni, bëni një miksim, edhe merrni ato vitamina, proteina, gjëra që ju duhet që i gjeni gjithandej në për fruta, perime. Tak, tak, tak. Tani nuk e di se kohët e fundit duhet me pas frikë me këto vitrate, gjëra që janë trek, mos harroni, bleni gjithmonë bleni... gjëra bio. Gjëra bio, frutat fresta. Hopla. Ka dalë edhe ajo gjëja që analizon, që mund të shkosh kudo, ti vendosë atë kuin mrena, edhe analizon, mos ka gjëra që dalin jashtë normave. Unë ndërkohë po të rreq pak letrën, se po të mos ta bëjmë pizë letrën. Shikoni se si ju bën duart, prandaj gjithmonë keni kujdes. Doja duhet kjo grirësja ninja këtu. Keni kujdes se janë shumë të mpreta këto grirësat, okay? Por që janë më të mira në dhënën e tij. Tu ndërkohë marr një gotë. Që do të çojmë pasaj ta grim me frullatorin me mikserin. Tak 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 tak. I shtojmë pak bulon. Hop. Vendosim oh, yeah. Gjithë panxharin e grirë. Çak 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 çak. Receta është aq e thjeshtë sa që nuk e keni idenë, ha. Super fantastike. Hopla. Dhe marrim pjatë tasin ja kemi këtu. Pasi heq Albio lëkurën portokallit që do duhet për të bërë pastaj përzier ingredientët e tjerë, ne na duhet lëngu portokallit që do të shkojmë ta grim bashkë me panxharin. Çan dot, kur shkojmë me grim bashkë me panxharin, ajo esencat dhe gjyra që ka brenda panxharit vazhdojnë e shpërthejnë si një kuqe e ndezur, shumë e ndezur. Do të shikoni vetë tani. Si e kuqe veneciane mund ta shohim, gjyrë fantastike. Pra, bëj gati dhe mikserin. Shumë rëndësishme merrni vetëm pjesën e verë të lëkurës portokalli, se pjesa e bardhë e bote hidhur, është vetëm një gjë në portokall që nuk na duhet, ë. Hopla. Hop hop hop. Pa pa pa. Zjarrin maksimum që të valojë sa më mirë patatet me selinon. Dhe panxharin. Gjen një aromë vërtet mrekullueshme. Do dal një sup agrodolçi që themi ne, pak i hidhur dhe pak e ëmbël, prandaj. Para para është fantastike. Para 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 para. E ke portokallin? Ja se marova gati. Tak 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 tak. Hopla. Oh, shikoni, që është marr vetëm pjesa e lëkurës, ë. Asnjë gjë tjetër. Tu ndërkohë nuk hedhim asnjë gjë në kuzhinë, prandaj lëngun e vendosim këtu brenda duke shtrydhur te panxhari. Hopla. Po ta bësh një pjesë mikser, ë? Jo. Do grim kosin përpara. Ti mund ta bëj kuç fare.
Ose hajtë lere fare se kemi 2 miksa që qyrë zodi. Ola. Këtu po vazhdojnë e zinë gjitha gjëra që të marrë një ngjyrë të mrekullueshme. Ndërkohë, shikoni pak publicitetet dhe shifimin pastaj se duhet të regojnë si të grini për atë panxarës. Unë do kom po filloj të gri. Gri, gri. Bye, bye. Mozroni kanal! Ja pra ku jemi pas publicitetit, kremi po merë formën e saj dhe këtu kemi grirë edhe panxarën me lëngun e portokalit. Shikoj sa i bukur ka ta. Kremi nuk ka formë. E? Kremi nuk ka formë. Po zihet. Ja, formë. Po merë formën. Formën e kremësitetit pra. Këtu po zihet patatja bashkë me repin e kuqë. Jedhim krip, gjithmonë. Këtu ndërko, kemi gjithë ingredientë të tjere që në do na duen. Pra ndaj, i majmë këtu afer. Mjedrat, mjedrat. Shumë rëndësishme ke mjedrat. Do t'i heqim ato kokra dhe bukura, sepse do i majmë pjesën e dekorit. Pjesën tjetër, kur fikim, brënda, në të gjutë brënda të tigani. Ah, yeah. Pra, qëk. I majmë direkt tani, i ndajmë janë ato të bukurat, ja po majmë një vazo. Tërko ti do grije dhe kosin, e? Tani direkt dhe bëhet kosin me krim, piper, vaj, edhe lekurën e portokallit, që dali fantastik. Unë dërgo për mbajt disa mjedrat bukura këtu, mjan. Shkosa bukura mjedrat. E mjedrat kemi marrë ngrira, se nuk ka që gjenit fresa sezonit të ni. Edhe për bëftof në vërmale, ku shkonat e sipër. Por, që shkon, se ka një aftësi super fantastike, që do shkoj edhe me uthu, edhe me portokadit dhe me gjitha gjitha të tjera. Pra, të ni. Jo i kemi ato për dekore. Kuse tjera t'i edhim dal nga dal, tu dhe ku kemi bërë. Kremin. Hopla. Kosin, mene një kos sa më të trash, është më mirë, sepse në bo kremin si që duhet neve. Si është është preja që përdojnë gjithmonë, është kos që pritet me fik. Ose mund të prisni me lukë, ose mund të prisni, në nësika që pritet. Tani, gjithë kosin, prendo ke gota. Barëm edhe një lukë që të ndimohemi pak. Që arome, e mrekullosh për vjen tu. Nuk e një pak gjeloz ju, e? Aroma është fantastike, gjynaf që nuk i shkon aroma dhe e ke shpia nga televizori. Tani, kosin këtu. Iko. Lekurën e portokadit. Shumë e thjesht, nuk ka nevoj për është gjithë tjetër me shumë. Piper dhe krip, këtë një gogja, se do jetë një shie shumë e forë që do gjithët bashkë mirë. Kudoko, të pjesa e subës që kemi, do të provonit e patatja. Kure shtyp një patatën, qofë se patatja shkryet ose shkërfuqet, atë e do të thotë se keni subën gati për të grirë. Ola. Vajnë u dhiri këtu, edhe hidhni, sa që është masa kosit, një treta du jetë vajnë u dhiri. Shumë e thjeshtë. Opa. Tani. Mixer. Dhe. Gaz. Gaz. Një sekundë dhe në të marrë të dy lukë. Edhe do marri një shie super fantastike. Wow. Unë tërgoj, e kemi gati dhe supën, po afrojmë të afrëteje. Qëtri, me mjaltin, uthullën, gjithashtu edhe me tëngjerën. Por, mos arrim që të tëngjerëja përdorim edhe një telë, se për ndryshë do djegim taljerë, tavullin e gjitha. Nëse nuk ju në telesonë kuzhina, asë prersi, asë drasë, asë gjo, po se përdorë një hegurim. Pra. Kos, ish gati. Shkojnë sa super fantastik, e vejmë një nërë. Që kemi për në fund fare dekorin. E në marim mikse, si që kemi pis me kosin, edhe shkojnë me grim. E grim. Dalga dali edhe në këtë dhe tjerë, që e pje. Uthula e kuqe, por vetëm dy lukë, jo më shumë, se përndryshë në ndikon të shia. Po zi jeni gjysëm litri uful kuqe. Pra, matin e dy lukë të vogla. Hopla. Hopla. Dhe mjafto. Hopla. Gjithashtu shkemi, hedhim mjaltin. Nese duke grirë, duke sigurat shumë e trash, e marim bujlonin që kemi edhe i shtojmë nga 2-3 garuzhe. Në këtë mënyrë, mund të zgjidhni juve, a do një më të mpiksur, a do një më të lëngshme, e keni ndorë vetë. Pra, edhe një lukë tjetër mjalt, pra, mos arroni, 2 lukë me uthull kuqe dhe një lukë me mjalt. Sikur e dia që do bësha pisë. U bërë, unë jam bërë me ko. Por e një pytje kam unë, se unë përbërdorë duraska, po s'kam prejka ku më panxarë më dorë. Do i prejkit këmë receta tjetër, pa me rakë. Ok, qarë, ome. Mjalti është fantastik. Bënë shumë mirë dhe për shëndetin, vërëndaj përdojnë edhe këtë kripër, atë i vetëm të tëmbëllat. Wow, qaf. Aromë, një aromë, me vërte
këndshme. Iku dhe mjalti. Ishte edhe pak fare uj, lëng pule. Mund ta bëni edhe me tablet viçi, nuk ka problem fare, ha. Dhe si shikoni, këtu kemi pasaj pangjarin që kemi lënë, njëri pangjar që kemi lënë më anë, që kemi bërë pure. Këtë puren e hedhin fund fare që tria e kuqja e ndezur që ju tha më parë. Shikoni se si është ngjyra tani, që ta kuptoni se çfarë ndryshimi është diferente tani që do bëhet. Hopla. Hedhim gjithin. Do bëhet kuq flak. Teorikisht gjithmonë edhe kur bëni një sup domate, një sup ku dija unë çdo lloj perime, gjithmonë një bazë perimesh në fillim edhe një bazë në fund fare. Se tria e ngjyra origjinale që ka se është gjyra që t'ja heqin. A, si po ndezin ngjyra. Dhe tani u kanë ndezur në 3D. Ola. Kremoziteti është fantastik. Tani që në ngele vetëm marim një pjatë, bukur. Edhe qëkojmë kompozojmë dhe pjatën. Pa ruar se kemi edhe një recet tjetër pastaj, e risotto. A, tani mos i bënit e dyja prej herit fundjavë, këte fundjavë bëni super, fundjavën tjetër bëni një risotto, se mos bëni sup me banxar, risotto me banxar, në i mish me banxar. Le t'i bënë, se rravën tjetër kemi një produkt tjetër, prandaj, mos të vërdet. Shikoni qfar në gjyre, shikoni qfar gjyre spektakl edhe qfar kremoziteti ka marrë supa. E diçka që nuk përshkruhet dot me fjalë, edhe aroma që ka është diçka e mrekullueshme. Dhe edhe për zgjedhja pjatës, me një pjatë të thellë, prandaj... S'keni ku shkoni për pjatë, se pjatë thellë do marrë, do merrni, nuk ka ku shkoni në botë. Një garuzhde, bukur. E, kemi po vendin pak lamë që në të rido. Ska për blenë. Pejtë e eqim doraçkat, se... Mua s'pëlqejnë fare doraçkat, që qërë zote që nuk jam bërë doktor. Ja dhe kremi i mrekullueshëm, ka dalë i kuq flak, dhe tani merë me kompozimin e pjatës. Pra, shkojmë i hedhim pak fare nga kremi, shikoni sa i bukur si shkëlqen në pjatën e bardhë. Është diçka e mrekullueshme. Mjetrat, çak. Pra, dy garuzhe jo të mbushura plot. Hopla. Marrim edhe... Pak e erza këtu si pas dëshires. Opo, pak koper mjefton si dekor. Super fare. Të shkëlqen sytë kërë shikone. Shive koperi se i bukur është. Pra. Kosin. Kosin. Për që të pëlqen dy kosi. Gjithmonë më ngjene ato gjëja që nuk më pëlqen. Mjedra si për pashku në fundë. Në do si mjedra dhe i shkoj si për mjedrave me kosin. Një pak fare, mos exageroni me kosin e portokallin. Ka pika. Pra. Eshtë diçka wow. Ske një nevoj që koni të konsumoni suk panxari vetëm në për restorante, ku mund të gatuni shumë mirë vetë, edhe mund të dali diçka e mrekullueshme. Dhe gjithashtu pak gjethe nga koberi që i del e mrekullueshme. Dhe për shije, janë suk fantastike. Mos harroni, në fund fare gjithmonë çdo recete do një të grimi me piper, edhe pak. Si me ndoni ju? Vaj u dhiri! Yes! Sa me mirë! Pra, e kemi këtu pak farë vaj u dhiri dhe qikoni që e cetë me gullush me keni. Për shumë pak minuta, kemi bërë një sup panxari e mrekullushme edhe për të parë me sytë, me thonë një shka super e bukur. Super e bukur, super e shishme dhe plot vitamina. Këni, kalujem andej edhe shkojme bëjmë risotton fantastike. Risotton me panxari. Hola! Hopla! Pra tani kemi ingredientet për recetën tjetër, që kemi risotto me panxarë. Tani, doreze dhe vendosë është ti, se unë bol u bërë pak në nërë. Doreze, ka me shumis. Pra, ja u kemi pjesën e perimeve. Oke, super fare. Oriz, të modelit Canaroli, pra e shuje sepse është i vetëmi risotto, oriz që del risotto sa më kremoze. Shikoni, qëfar në gjyre është fantastike që jebë natyra, dhe me thonë, këto janë mrekulli. Panxar, qep, karot, selino, limon. Limon, pasaj duhet pak gjallë, pak krem djathit, shdo loj krem djathit, po tjetë i pak fari ëmbël, dhe gjithashtu kemi edhe djathin e grirë, bashkë me pak gjallë që të bëhet kremoziteti orizit. Pra, ka që pak gjëra kemi? Po, për risotto duhet shumë pak. Po të i hedhëm në caperime si për? Normal që po. A, po, ato duhet shpikojnë pasaj se si të i hedhëm. Ato e sekretet e guzhinës, pra ndaj imi këtu t'ju hape edhe disa sekrete. Tani, gjëja parë për të bërë një risotto të mrekullueshëm është lëngu. Dhe me thamë, me lëngu nuk bëjmë do të kompromise. Pra, qep, karot, selino, i hedhëm edhe një tablet fantastike pullet. Ja se kemi këtu, se kam gjitha pullet. Tu, dy tengjere në duen, njëra për risotto, po për risotto shumë rëndësishet majmë tengjeret e ulta. Edhe me pjesën e poshme që tjetë e trash, që mos në gjisë. Edhe pak fare ujë. Juhu! Tani,
me banxarin. Do e qirojmë banxarin, do e grim samoimët, okay? Edhe do e marinojmë me likurin e limonit, gjithashtu dhe me lëngun e limonit dhe krim dhe piper. Do dali super fare. Edhe e hedhim në fund, edhe e hedhim në fund, sigurisht. Si që bëm procesin më para me pjesën e... Me pjesën e portokallit banxarin, që ka dhe, edhe portokalli hynd nga ngrumet me aciditet, gjithashtu limoni e njëti proces. E njëta gjë për ngjyrën, që mos u mbasim ngjyrën, e grim në fund edhe e vendosim mu në fund. Tani, ujë në maksimum, tu një pik, selinon karotin qepën, okay, me banxarin të merën pasaj, edhe të vendosim mrenda ke lëngu. Njërën qepë të përdojmë të skuqim orizin, kurse tjetërën të përdojmë të lëngu që të akim. Ma more qepën, ha? Ok, tjetër të. Qirus patate, zë kam këto. Oh, yeah! Risotto është një nga pjatët e para më të mira dhe më të shishe me të drejtën, sepse është edhe i thjesht për ta bërë, vetëm do t'i rini pak fare të pjesa e gatimit, do kini gjithmonë kujdes e mos t'a bëni si pilafit, sepse për ndryshë pasaj nuk hynë të pjesa orizit, risotos. Italianët janë të famshëm në gjithë botën për spagetit, makarona, përgjithësi. Por, kanë edhe risotot që ju e qajnë me lotë, po, gjë më të mirë nuk eksiston në botë. Ne mundohemi gjithmonë t'i rini atë me gatimit al dente, që do t'ot pak fare i fort, për arsyen që edhe organizmi e përpunon më mirë dhe nuk mbetet në stomak. Prandaj, keni kujdes gjithmonë. Ju a themi për mjerën tuaj, nuk ka se themi al dente sepse është mode edhe nuk e dim se çfarë do thot. Është shumë e rëndësishme që një produkt jetë sa më i shëndetshëm, sa më i lehtë dhe sa më i mirë. Se kur shkoni trinit pastaj të rrini rehat në krevat, të shihni ëndra shumë të bukura. Për shembull, nëse shkoni në Hani, keni ndonjë restorant, edhe kur shkoni në shtëpi, pini 2 litra ujë gjatë natës dhe më thonë që diçka nuk shkon, diçka ju ka bërë shumë keq. Ka qenë u e vjetër, u e përpunu me keq, ka shumë gjëra. Do të keni shumë kujdes. Shumë kujdes. Tu të qepa, për të grirë qepën në një proces të vetëm të vogël, mjafton të aprisni për gjysë me disa prerje anësore, gjithashtu edhe nga sipër, dhe pastaj e keni shumë thjesht që të bëhet kumbike e vogës. A, unë kam fillu me prek shumë. Tak, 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 tak. Po ti e ke për lëngun, e kam për risoton. Për skuqë orizit. Kur bëhet fjalë për lëngun, nuk ka rëndësi se si priten perimet, rëndësi ka që të priten sopsat vogla, edhe që të marrët e gjithë shia e perimeve. E vendosër edhe një tablet që do e bëj super, super fare. Pra, pak vaj, ma kalon pak vaj në lutem? Ja, sa të duash. Edhe vaj, mos... Kurseni. Shmimin. E shumë rëndësishme mos kurseni ke vaj. Një vaj ekstra virgjër ulliri, mjafton të hidhni shumë pak dhe bën me vërtet diferencën te pjata tuaja. Është shumë e rëndësishme, jo për gjë, po një vaj i shpifur, ju dëmton, po ju shkataron melqin e zeshit, kjo gjëja këtu. Më shumë të sa alkoli, ju shkataron vaj i keq, do jetoni më pak, por edhe më pak pasur, prandaj. Edhe më shumë pasur, si bje, ndryshme. Pra, një luk... Njëra ka të dyja i bje, po rëndësi ka përdoni vaj u dhirit mirë. Një luk druri, dhe shkojmë skuqin qepën. Pasi kemi skuqur pak farë qepën, do vazhdojmë skuqim dhe orizin. Pse do skuqit orizin? Sepse kur piqet orizi, lëshon sa më shumë amidon që ka brënda dhe kjo është segreti që risotto vjen sa më kremoze. Prandaj, kini kujdes gjithmonë. Po zaroni, kur bëhet fjalë për risotto, jo peshku, jemi mbas peshku, gjalp edhe djath kashkavadh i grirë, me qasit të madhe, mos su kurseni as aty, se ti bën një kremozitet shumë fantastike. Tjetë diçka për qef, jo nga halli. Tani unë nga emocioni këti risotto po qaj pak tani. Jo se ka qepa fajnë. Ashtë qepa, ashtë qepa. Voila! Lëngu e super fare. Gjithashtu do i shtojmë edhe pak fare kryp. Shumë pak, e? Pra, i edhim direkt orizin, sa po skuqet pak fare qepa, se se tani ti skuqim të dyja bashkë. Verë në bardhë kam këtu, se do e hedhim një pik verë të bardhë. Një verë bardhë fantastike. Super fare. Në ndërkohë kemi përdojrë dhe qepën e kuqe, për arsye se me që të avime me panxarin i kuq orizi, pse mos i shtëm dhe qepën e kuqe që është dhe me ëmbël. Kare, kini kujdes me panxarin, se panxarin e shumë i ëmbël, për ndaj i hedhim krip këtej, do i hedhim krip edhe gjatë zjes orizi, që edhe kokra orizi ta marrin kripen. Ashtë një qka shumë delikate, që nese përpunoni shumë mirë duke të ndjekur ullëzime tonë, do dali diçka fantastike. Nese bërë që pas mendjes tuaj, nuk do dali dhe që mirë. Kini kujdes. Oh, që shuaru që e për. Tjeni delikata dhe pjesa e shijes, e? Shumë rëndësishme. Shumë rëndësishme. Pra, dërkot do të skuqet orizit, do të aprekim orizit, desa tjetë ingrot fare, kujdes me gishtat.
sepse risotto këtë këtë propunim ka të mirë, që do t'i marrim gjithë produktet të ngrohta, edhe rrizin, edhe lëngun. Edhe sobën. Edhe sobën sigurisht. Qoftë nuk keni kështu me nga këto modernet, mund ta bëni edhe ajo soba e drurit, e? Nuk ka rëndësi, rëndësi ka se sa temperaturë arrin këtë ngjerë, domethënë. Sa më shumë temperaturë të arrin këtë ngjerë, aq më mirë do i dalë rrizi. Një risotto nuk bëhet dot me me zjarr në temperaturë të mesme, domethënë. Do jetë maksimum gjithmonë. Pra, e shikoni vetë, zakonisht ne shefat tan ku na ka mësuar dikur na thonin do të këndoj rrizi kur skuqet. Prandaj, varet çfarë muzikë po këndon. Tani ka futur Beethoven. Jo, Michael Bublé. Edova e verën. Pra, sa po nxehet mirë rrizi, shikoni, vazhdon e këndon edhe kërcen. Pa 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 pa, mos e bëni popcorn, do jeni verën derisa të vulloj. Derisa të vulloj vera. Ne po jedhim verë. Ato që nuk e përdorin alkoolin pa problem fare sepse alkooli avulloni gjithi dhe mbetet vetëm esenca e rrushit. Vetëm shihet. Ndërkohë që avullon zotria o zonjusha verë këtu. Shihni pa publicitet dhe mos ndroni kanalin sepse risotto është super. Okej. Voilà. Ja pra ku jemi, ndërkohë po hedhim lëngun e perimeve këtu te risotto, por mos hidhni ai shumë lëng. Do ta mani gradualisht me garuzhë dal ngadal. Avullon i hedhim një garuzhë tjetër, se për arsye na kalon pastaj pjesa e pilavit që thamë më parë, mund të bëni një disaster, domethënë. Por kjo është edhe sekreti se si të shloj kokra urizit gjithë midoni. Duke hedhur nga dy garuzhë, i iken lëngu, i shton dy garuzhë. Shton tjetër. Pastaj merrni me ngadal. Tani, do vazhdojmë me pjesën e panxharit dhe marinimin e tij para se ta grim me mikser. Do qërojmë panxharin do e grim shumë imët me renderin, okay? Që kemi këtu. Do marrim dhe lekurën e limonit, edhe lëngun e limonit. Do vendosim gjitha gjërat ke gota, edhe do japim një marinim super, edhe një grirje, dhe sa ta bëjmë pure fare. Një pure të mrekullueshme, dhe ajo pure do vendosen në fund fare, ku bëjmë mantekimin e orizit bashkë me të dy llojet e djathrave edhe gjalpit. Ne dhe themi mantekim është një shprehje italiane, por është ajo pjesa ku përzihet shumë shpejt orizi që të bëjë krem. Kremoziteti. Pa, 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 pa. Shkojmë me qirojnë panxharin. Mrekullueshëm. Tu përzihet dhe orizi dalë gada. Shikoni si avullon gjithë pjesa e lëngut perimeve dhe pastaj gradualisht, si që thamë, i hedhim nga një garuzhe ose dy garuzhe. Shumë e thjeshtë, orizi do 15 minuta nga pjesa që hidhet në tenxhere deri në përfundimin. Mos e kaloni 15 minuta ose përndryshe që nuk e quni më risotto si ato italiane, hyni te aspekti pilavit. Po. Edhe shumë e rëndësishme mos shikoni kurr ato minutazhe që shkruhen aty mbrapa, domethënë, sepse kompanitë e mëdha bëjnë pak a shumë një balancë se si e don bota orizin. Prandaj nëse Kina e do të zirë shumë, do ta shkruajnë me minutazh shumë. Do rizi të 15 ka fillim të jarrasin me sushi kokës. Pam. Ki shumë kujdes. Qironi sa më mirë panxharin sepse çan doll, pjesa e lëkurës jashtme ka një shije fort dheu, edhe mund t'ja bëjnë edhe rizin me shije dheu. Prandaj do pastrohet sa më shumë. Edhe nëse i shkoni pak mrena pjesës lëkurës, ja hiqni goxha, domethënë një 2 mm, më mirë është, sepse ti marrin vetëm zemrën e panxharit. Pra, ja ku i shtojmë dy garuzhe këtu, që unë po ecë dhe për pare, sepse nuk mbaron këtu receta jonë, ne do i shtojmë edhe disa perime të skuqura shumë shpejt. Po, ku do i marrim këto perime, do thoni ju? Ashtë një bazë perime që do i keni gjithmonë ke pjesa e kongelatorit, ke ngrirja, do më thonë ke ngrirja si frigoriferit, janë të shishme, të bukura dhe super të mira. Edhe pa u lodhur fare, i keni edhe të prera, prandaj, disa perime, në dhe duhet edhe një tigan që t'i skuqim, t'i japim vetë një skuqje shumë të shpejt. Ja se po t'i japim tiganin. Nga njerë në shtëpi nuk kemi shumë kohë, prandaj, i nërthurit. Sa gjatë me duhen, e? Kur i nërthur gjërat, nuk ka gjë më të bukur, sepse në ndimojnë për qeshin e kohës, në ndimojnë edhe për qeshin e shijes, edhe gjitha të perime fantastike që janë të bëna. Edhe vitaminave që japin aty, do bëni si Herkuli pastaj. Pra, një tigan do t'jetë shumë i ngrohtë, para se t'i hedhim vaj. Oplea. Tani, panxharin duhet me e gri, kësaj radhe e grim ka pjesa e vogël. Ose prit, do marrë këte, kam një grirëse fantastike këtu, ku e kam. Op. Ma pas ke marrë më duket. Ka ka marrë. Ka shkoj këti. Ka shkoj grirëse e vogël që është super e mpret.
Tu ndërkohë rizi po lëshon gjithë amidonin, kokrizat e rizit dhe nuk e keni densa kremoze, ju del rizi nëse e bëni në këtë mënyrë. Prandaj ju japim gjithë sekretet e mundura dhe duhura për të bërë një risotto fantastike. Ores, po gjejë te grisën unë. Grisën. S'ka gjë ato grimë me render, më. E njëjtë gjë. Por shumë e rëndësishme do grihet me pjesën më të imët që kemi këtu anash. Që pastaj kur shkojmë me grimë mikser, tiet super e thjesht pjesa e grirjes, që të bëhet pure fare, mos ngelin filizat. Shikoni sa imët të bëm. Të bëm pothuajse xha pure. Hopla, këtu i hedhim dy lukë tjera nga lëngu perimeve. Dhe tani ka marrë dhe ngjyrën e bukur të perimeve dhe lëngu. Por do mbulohet çdo gjë në fund fare me shijen e mrekullueshme të pancarit dhe me ngjyrën e tij mrekullueshme. Do dalni siç kemi sot produktin bazë që është pancari. Pa para një kuqe flak. Çdo gjë kuq sot edhe përveç saj ka edhe një shije. Festa çimtare, festa e pavarësisë ka mbaruar, mos ka problem. Ka mbaruar, ka mbaruar me kohë. Op. Unë mendoj që një pancar na del. Çezi, i pancar del edhe të pron. Edhe të pron. Opa. E për një se panxarin tjetër e majmë për më vonë. Pas e skuqim perimet, do perimet e prerat gatshme që kemi, do të nxejmë tiganin në maksimum. Kini kujdes gishtat kur shkoni e grini panxarin, do të qeshtë të bo. Si që thashtë me pas, ka nevojë, se nuk do e meni vese sa kini prer gishtin. E, po e ndjen, ndjen dhimbjen. E ndjen dhimbjen. Cak. Edhe që grinja tjetë sa më efikase, është shumë rëndësishme me shkojmë poshtë me një levizje, pastaj e sjellim pak panxharin edhe ke levizje kundër. Që i hin ato dhëmzat e grirjes sa më mirë edhe mund ta grini gjithë panxharin deri në fund. Kjo është shumë e rëndësishme. Tani perimet ne këtu te tenxheria e kemi vendosur për te që do bëjmë lëngun e orizit, por pasi keni mbaruar orizin, risotto që keni përfunduar, ajo që mbetet këtu me gjithë perimet, një të grirë shpejt mund bëni edhe një supë. Prandaj mos i hidhni asgjë poshtë në kuzhinë. Voilà, s'ka nevojë fare me ladurë, se ja. Heq dorezat edhe jenë në rregull. Tani, limonin. Marim limonin edhe do i grim pjesën e lekurës, vetëm lekurën e limonit brenda, ke panxhari, gjithë limonit edhe pastaj do i hedhim lëngun. Tak. Do japi një shije fantastike. Mos harroni edhe kripën e piperit, se pa krip dhe piper. S'bët asë gjë, është baza e kuzhinës. Pra, këtu, ku kemi nxerë mirë tiganin, i hedhim pak fare vaj. Voilà. Op. Dhe direkt pasaj do të shkojmë të skuqim perimet. Oh, si është orizi, mos e më zgjidhë. Orizi është po lëshon atë amidonin kokrizat dhe është i mrekullueshëm. Se neve edhe gatuim këtu, por edhe ham, prandaj jemi shëndosh kot e fundit. Pak perime, s'ka nevojë ta përdorni gjithë pjesën e perimeve, se mund ta marrni edhe për një pjesë tjetër në një ditë tjetër. Shumë pak. Dhe shikoni sa të bukura janë premet, wow. Janë premet gatshme. Krip piper duan gjithmonë. Voilà, krip piper gjithandej. Ndërkohë këtu ku shtrydhim limonin, shumë e rëndësishme, marrim një set sepse mos na bie fara brenda dhe nëse na bie fara gabimisht edhe e grim me mikser, do na dali panxhari super i hidhur. Opa. Voilà. Një përzim me shpejt, krip piper, edhe shkojmë e grim me mikser, se jemi pothuajse gati në mbarim. Edhe rizi, marrë shumë është pothuajse gati. Edhe rizi kemi gati. Perimet janë prerë në ice holla, julien i themi neve, që duan vetëm pak minuta që të bëhen. Edhe pse vinë nga ngrirja direkte. Janë fantastike. E shikoj sa ngjyrë të bukur kanë. Wow. Ai është pjesë dekorative e super. Një pjatë ylber sot nga gjithë ato ngjyrat mrekullueshme. Po e supa ishte fantastike, edhe me ato mjete sipër shumë e veçantë. Tani edhe risottoja do jetë super fantastik. E hedhi panxharin ke gota. Hop. Ndërkohë po i hedh edhe lugën e fundit, sepse ne jemi mësuar tani e shikojmë orizin sy kur është gati. Si shikojmë orizin sy? Bëja me sy kështu. Shumë rëndësishme për ta grirë, për të bërë puren me panxhar që është marinuar, do na duhet vaj ulliri. Ku ke vaj? Ah, ke aty. I hedhim kogja vaj edhe do e bëjmë sa më kremoze të jetë mundur, ëh, që të përzihet shumë mirë me pjesën e orizit. Ne mbulojmë mirë me vaj. Hopla. Voilà. Super fare. Krip piper kemi hedhur. Miksim. Hopa. Juhu!
Ulojeni mirë me dorë se po Iran pika pika. Manxari do të bëni si driti. Do dilni si unë pastaj. Ktu kam bërë hartën e Shqipërisë këtu te xhaketa. Voilà. Perimet janë gati, panxari është gati, urizi po përfundon. Urizi po përfundon, si që shikoni ka tharë për thuet e gjithë ujë brënda dhe ka mbajtë kremozitetin, por pjesën tjetër kremozitetit ja jep edhe gjatë i grirë gjithashtu me bashkë gjatë në tjetër dhe gjalpin. Ua, qa në gjyre, spektakër fare. Këtu jeni përfundim për thuet se. Uhu! Tani do japim pjesën finale të risotos. Je gati aty? Gati, shive, që më mërgullu dhije. E largojmë, që gjikoni, e largojmë orizin, risoto nga flaka dhe dalim këtu mian. Tani është pjesa që do aherroni lugën, leni mian dhe do bëni pak të lëvizje. Lëvizjen, që është përzirja, dhe më thënë shpet, mund përdorin të ndimoj edhe një garuzhe, por, para se përdorim garuzhe për përzirje, hedhim gjalpin. Gjalpin, duke e shkrirë tani, kjo lëvizje i jep kremozitet fantastik edhe orizit. Fiu, po këndoka kjo. Edhe djathin do të me hedha vashavash. Pra, shumë e rëndësishme, mos e bëni gabimin ta hedhni pri herit, sepse ndryshe djathi, që se hedhin pri herit, pikset edhe bëj një top me djathë aty edhe nuk shkrivet pashtë. Nuk shkrivet, edhe në këtë detaj, u mendoj se bëni edhe pak palesër. Ska nevoj që shkoni palesër, kur duke bërë risotto. Dale pak mu. Kremin e djathit, idem. Kremin e djathit, ga pak. Dale, hej. Gjithmonë, përzirje, dales, tak. Edhe ju më nga shpia, nëse nuk dini të bëni këte të përzirje këtu, bëni edhe me garuzhe, s'ka problem. Por, do e bëni shumë shpejt, në mënyrë që të mynë ajer. Ja, tregojmë edhe pjesë në garuzhe, në qëpëse nuk doni të bëni palesë dhe shpia, jafton. Në delë urizi, ja. Në delë urizi, ja, shumë bugur. Jafton, të përzini nga mesi e rrethë rotull. Me shpesi maksimale, si që trifuga lavatrice. Ingredienti kryesor që kemi ne për sot, që është panxhari, dhe shikoni sa i bukur del risotto. Tani, shikoni çfarë ngjyre merr, mrekullueshme. Varet se sa e doni ju, domethënë, edhe ngjyrën edhe shijen. Sa më shumë panxhar di hedhim, aq më kuq do bëhet, edhe aq më shihet fort do ket. Do thoni ju, po sikur të vendosin flamurin shqiptar brenda. Tani do e zeza, po s'kemë zezë. Oh, shikoni edhe pak fare, dhe kjo ngjyra është perfekte fare. Një pjatë. Përim pjatimin. Pra shikoni sa bukur del. Përimet kemi përgullushme. Pra, japim pjesën tjetër finale. Dhe kemi një risotto të mrekullueshëm. Shikoni sa bukur dhe dojnë vendohet përimet. Ja. Ka një gjyre, ashtë bukur dhe ashtë for, sa që duhet në vendosur një palë syze djedi, se të vetë sëtë. Hop. Edhe pak fare. Jakve kemi. Super fare. Një të rafme. Tak, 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 tak. Kini kujdes më stajni pjatën. Opale. Tu kemi edhe perimet. Që me dozim pak fare nga perimet. Unë e qender. Dhe, qëfar do një më shumë? Kini risotto me panxhar të sezonit. Super fare. Pak gjithë dhe majda e nozi që i merë një ke vazën e ake lullja fantastike. Dhe sistemi në gjithmonë një fije vaj u liri të ekstrat virgjat. Shumë rëndësishme fija e vajt, sepse e përfundon pjatën edhe po të shishme. Ola! Po të roni një sop letër, ku shkoni e bo një pisë të cepin e pjatës, se dhe dhe neve se vi profesionistë të bëjnë. Ola! Edhe keni një sup super, edhe një risotto të mrekullueshëm për këtë të premte që në fundjavë duam që t'i bënë dhe ju të shpia, e? Të janë gjëra që kanë kosto shumë të ullet, pak më të lartë se qa është sfida që janë gjithmonë 500 lekë të vjetra, se neve mund t'a kalojmë ditë premte. Por, do hanim edhe më shëndecim, sepse janë perimet e sezonit. Po e të fjallë që fundjava, do i gatuni fundjave dhe fundjava është fest. Shpet zajnë e ditë lekë më shumë edhe provoni gjërë më këllushme. Pra, ne ju përshëndesim dhe ju falenderojmë për shikimin. Shifëmi të honën kësë fida! Fundi aftë në mbarë të gjithve! Ciao! Ciao, të bashkim!